Ish ministri energjetikës dhe drejtuesi politik i qarkut të Dibrës Damian Gjiknuri, është zyrtar i lartë që rezulton në përgjimet e Bild. Ço bëhet? Më marrën ju? Ai ka folur në telefon me zyrtarin e Ministrisë së Brendshme Arben Keshi për situatën në zonë. Tani vëzhgusit e aty në janë gjithë nga rrethi kushti njerëz. E di, ashtu i kanë sillur rrethë, kanë besim në rrethë. Ne kemi do të çojmë ca çuna në kesh aty di furgon shu. Tjetër ty. Dhe i njësa unë që të rinë aty, do vinte shtabio. Sa këshumë për shdo rras, po. Më zdalin zhonë nga dhe tipët për bjo ati, po. Gjise si tjene aty për shdo rras. Po shërë, po bekim mu. Po e të gjithë. Ish ministri është regjistruar tek sa flet edhe me një qytetar tjetër që besohet se është biznesmen i përfshirë në fushat. Po shërë, po bekim mu. Po e të gjithë. Po e të gjithë. A shka qenë gjezë e komune ju e për pjesë, të ambulluar pjesë e transportit? Se ju e dhe jeni mështetë transport. Po në fakt në thonë dhejtë, nuk imin shumë mështetë atjetë ato. Po në janë ta zona që dutë i ka lejmo. Po në më në listë, me do gjonët dhe kërkonë mështetë. Po në në gjonë i pasë. Hajtë. Ta një shatë i marë po vijatë. Hajtë. Bild zbulon një tjetër bised mes ish deputetit socialist Artan Gaci dhe zyrtarit Ministrisë Brendshme Arben Keshi. Këj fundit merë përgëzime për fushatën. Shefin e malë. Me superlativa për të. Falinderi. Superlativa. Jo, nga i. Unë po e to, pa i. A i ka është a i. Që është të regojë historinë e 2011. A i këtonë, e ke pikët maksimale. Ishallah, se në realitet më të ngila për 3 vjetë. Ja, fe. Vërësim t'ja është dhe konqëm, për gjitha të. Gjitha të gjelanë të vetë të tyre, a i është personë. është ta e ka kopsit, ta e ka kodha, të e ka komplet të gjithë gjemë. Edhe 2011 në fitoj, ta, po ashtu, do dhe të një kutje, ta. Edhe më herët, opozita ka akuzuar Damian Gjiknurin për abuzime me votat në qarkun e Dibrës. Hajtë. Tani shati ma po vijat e të.